si shkon jeta për Kledin në Itali? Si janë punët atje? Shumë mirë, qetësi, dashuri, lumturi, paqe, paqe. Mirëqenie apo? Po edhe mirëqenie. Edhe prosperitet. Edhe mirëqenie. Amen. Okay. Po ndërkohë u bë kohë që ti je dedikuar shkollës së kërcimit. Po, si kam po shkon? Shkoll, kam një shkollë që është krijuar në vitin 2003, në qofse nuk gaboj. Dhe u bën disa breza që janë tashmë pjesë dhe vinë edhe i dedikohen kërcimit. E kërcimit, po, e vërtet, kam shumë nxënës, shumë prej tyre janë dhe shumë shqiptarë, sidomos kohët e fundit, edhe është një projekt që shkon ecën vetë, domethënë, pa... Ecën kollaj, thua ti? Po, besoj se po, besoj se po. Ka një gjë, ka një kuriozitet madh, sidomos për ne, duke qenë se talentet shqiptare që shkojnë në Itali dhe zhvillojnë karrierën e tyre atje, ne i ndjekim me shumë kënaqësi dhe me një lloj krenarie legjitime. I referohem shkollës që ka hapur Claudia Pepa. Në përgjithësi, përveç se italianët janë popull që e duan shumë kërcimin, ashtu sikur se edhe shqiptarët, po ka një lloj rivaliteti mes shkollash në momentin që fillojnë vit pas viti hapen të reja, apo ti thua që pedagogjia ime nuk ka lidhje shumë me pedagogjinë e dikujt tjetër? Jo, apo ashtu sikur se talentet janë të mirë por të ndryshëm? Është një pyetje shumë e drejtë. Shkollat në Itali në këto 10 vitet e fundit janë hapur jashtëzakonisht shumë, nuk ka rregulla të sakta që të hapësh një shkollë baleti, edhe ti mund të hapësh një shkollë baleti, kushdo këtu. Ti nuk do të mund të hapësh një shkollë baleti. Mund të hapësh një shkollë baleti se nuk ka rregullta dhe kompetenca. Dhe kjo është një nga gjërat që ka futur në konflikt profesionistët e vërtet me kush. Me ata biznesmenët, e themi që e shohim thjesht si biznes. Bravo. Por biznesmenët deri në far momentit, sepse nuk imagjinohet baleti si një herë një kohë që ta bësh si një punë. Edhe fitosh me këtë është thjesht një kalim kohe. Pasatempo do thoja. Pasatempo po. Një mundësi më shumë për momentin. Për fëmijët, por bën pjesë në një nga ato thuaj italiste, përkthem ne. Unë di quelli momenti tipo il calcio, il ping-pong. Pasioni radhës, si thua. Pasioni radhës. Okay. Po, kjo është frika që këto vitet e fundit është kthyer baleti. Si trend. Nëse bën një krahasim mes talenteve në Shqipëri dhe Itali, kush e ka shkollën më të fortë konsideruar dhe emrat e balerinëve shqiptar që kanë shkëlqyr me ty në krye në Itali? Ne kemi një shkollë, kemi pasur një shkollë shumë të fortë për sa i përket traditave. Normal, si çdo gjë evolucion. Zhvillohet. Ka të reja, ka mënyra, ka ide të reja. Unë them që ne kemi pak nevojë që të zhvillohemi edhe në këtë zhanër, në këtë anë të re të baletit. Kemi baza, kemi pasur gjithmonë bazat shumë të forta, sepse shkolla sovjetike ish shkolla sovjetike e rrept. I ka pasur këtë bazë, do t'i ketë gjithmonë, por e përsëris, si çdo gjë, ka nevojë të zhvillohet. Të eci përpara, më patjetër. Ka Kledi, ka diu pyesin ata që të ndjekin dhe të duan shumë Kledi, një projekt të vetin që të ketë firmën tënde dhe emrin tënd nga fillimi deri në fund. Se po të mendosh, me gjithë të dalje që ti ke bërë, edhe me gjithë vitet mbi supe që ke, të mungon kjo pjesa. Diçka e nisur nga ti për publikun shqiptar nga fillimi deri në fund. Po, ëndrat. I kemi pyetjet e vështira ne, Kledi. Mos na shiko kështu. Është drejtë. Ëndrat janë gjithmonë ato që e bëjnë njeriu të rigjallë dhe të eci përpara, por në këtë moment të them drejtën, jam i sinqert, nuk ka një projekt vërtet për. Nuk ka sepse nuk e dëshirë, nuk ka sepse nuk t'intrigon, nuk e kushtet. Nuk është thjesht vetëm dëshira, është thjesht edhe momenti im tani me familjen, sepse aty është vëmendja. Kush e ka provuar të bëhet baba, është jeta ndryshon komplet. Kështu që edhe momenti që të gjesh, që të rish afër familjes, është të merkohet ti të vendimi i rëndësishëm. Unë jetën time, çdo kohën time, në jetën time, nga e premtja deri të shtunën, jam i angazhuar në të gjithë Italinë. Çdo weekend, pa pushim. Shu i bie të qëndrosh larg familjes goxha? Po, 3 ditë në javë, 3-4 ditë në javë. Po si ja bën? Ja, duke
duke marr kohën nga e hëna deri të mërkurën ose të tentën dhe ju a dedikoj të gjithë atyren. Ama duket sikur i mësuar me punën intensive, me të punuarit me orare të gjata, domethënë buona domenika që posta për te, amici, kompeticione në cilat ti ke marr pjesë, të punosh me Maria De Filippi, një të merri madh ke thënë ti vet. nga puna, ajo është jashtëzakonisht punëtore. Nuk e kupton kur duhet të ketë, kur e tepron. Kur kalon 12 orash që për shumë jo, nuk ka aty pushime. Kështu që ajo ka qenë një moment jetës time i dedikuar 100% punës dhe fal asaj pune që erdhin gjithë ato të mira. Tani në këtë moment që pak qetësohesh, i dedikohesh familjes dhe punon ajsa duhet. Tash jam më i lirë që të vendos në jetën time edhe momentet e punës, edhe momentet e qetësisë, edhe momentet e pushimeve. Ka dhe një gjë po ta mendosh, ti Kledi në moshë shumë tre, edhe para shumë viteve ju largove, le të themi shkollën sovjetike për të gjetur një shkollë sovjetike që flet tek Maria De Filippi, se po më ndar. Çështja e punës, thonë, kam përshtypjen që të përsekuton pak kjo pjesa, ama ti je kushtient për faktin që ke sakrifikuar aq shumë dhe ke vendosur aq shumë vullnet, energji edhe përkushtim në punë për të vjelur më pas edhe gjitha këto fryte që ti po i vjel edhe në këtë moshë. Po kjo është thelbi i punës dhe i sakrificave që bëhen. Dhe gjithmonë ka një lloj kurioziteti sa i takon rikthimit pas në vite, ti shesh shumë persona, dimtrin, vajza të reja, si puna jote që tentojnë të bëjnë diçka me jetën e tyre përpos kushteve që nuk i kanë shumë favorshme. I shikon dhe dështojnë, më thonë, është pak dhe çështje fati gjithmonë përveç se punës dhe dëshirës dhe talenti. Po, sidomos, fati, momenti i duar, në njerëzit e duar, ka të bëjë shumë. Unë isha një nga personat, ne, se ka qenë një brez, nuk kam qenë vetëm, dhe me thënë. Kam pasur shumë shok nga Iliri, Ambeta, Klaudia, dhe shumë shok të tjerë, kolegë. Se Klaudia e gjithi pak të shtruar, rrugën. Kja kishë të bërgat, Klaudia ishe një nga personat, dhe me thënë, të fundit, të brezit që përfaqësoi Shqipërinë në një mënyrë. Pa i hequr asgjë nga talenti i Klaudios, ë? Jo. Po se humbate themin e skaqje, e morëm ne. Ishit shumë dhe ishte rrethana dhe momenti i dur se duhet dhe pak fat. Po, tani janë kanë ndryshuar edhe shoqëria, kanë ndryshuar edhe mendimet. Kanë ndryshuar edhe mendimi i sakrificës dhe i punës dhe i vullnetit. Të rinjt janë mësuar, po nuk e di, këto telefonat ja kanë prishur pak mendjen. Çdo gjë duan ta bëjnë sa më shpejt, mos kanë. Duan këto shortcut-e, duan rrugët e shkurtra. Po. Besoj se kjo është një nga si ka ndryshuar korat, ë? E ka ndryshuar korat, e teksa korat ndryshojnë. Pak ditë më parë Kledi kishte ditëlindjen edhe i rrumbullakosi një 45 vite, që i ban kaq mirë, do të them. Faleminderit. Mashallah. Se e them shpesh dhe madje më kritikojnë, po më pëlqen kur e them. Faleminderit. Ndërkohë, na thuaj pak si është kjo ideja e viteve që ikin, e moshës që shkon, e plakjes që vjen. Si e përjeton? Po, të them të drejtën, unë nuk e ndoshta falë edhe punës që bëj, edhe zanatit që bëj, baletit. Momenti që kam të bëj gjithmonë gati për ditë me prizat e ri, nuk e kam bërë asnjëherë këtë pyetje vetes. Nuk ndihesh i ri mjaftueshëm, nuk e ke këtë problem. Po, jam gjithmonë i rrethuar me të ri, se tash ti duke folur me energji, duke dhënë asnjë shpërndarje. Ja, po mirë, shikoj se ka profesione që patjetër që pësojnë ndryshime vit pas viti dhe futbolistët ndihen pleqë 30 vjeç, domethënë. E vërtet. Kur fillojnë po, të edhe zanati i baletit është me kohë dhe me e vite. Pra. Me kohë. Unë tani nuk jam performance, nuk jam balerin, por ke shkopin në dorë edhe aktivitet. Okej. Okay. Shkopin në dorë, shkopin dhe karrotën. Je për Sizan. Dëgjoj, meqëse këtu jemi në piramidë, jemi në zemër të qytetit, edhe shkollën e baletit e kemi vetëm pak metra larg. Çandje si e ke kur kalon afër shkollës baletit? Do të thënë, për shembull, personalisht për mua kur kaloj tek liceu, më kap një siklet dëllatarshëm, edhe pse rruga e liceut është një nga rrugët më të bukura që ka kryeqyteti. Si është për ty? Jo, që ke ikur shumë herë. Nostalgji e veçantë, më kujtojnë gjithmonë
kohët ku unë kam studiuar me profesorët, me kolegët. Dje për shembull në rrugë takova profesorin e Daulles, Ilirin, edhe më thirrri dhe ishte një emocion i vërtet. Janë ato emocionet që nuk mund të harrohen, bravo, dhe të ngelen gjithmonë në zemër, sepse është adoleshenca, kujtimet nostalgjike. Po ta ti kthen kokën gjithmonë kur thrasë në rrugë. Nuk thua u bë fan si radhë, shumë më bëj sikur dëgjoje. E kthej, varet kush është po e kthej. E shikon në skanon, vazhdon përpara se dalon. Ndërkohë, Kled, ti dhe Charlotte, të dy balerin, Lea do mundet të bëj zgjedhjen e saj në të ardhmen apo në një farë mënyrë do duket sikur ja përcaktoni ju fatin kështu në dëshirë. Leja, të them të drejtën, e dërgua me çuam në një shkollë baleti, në të njëjtën shkollë baleti se ne jemi transferuar gati një viti pas martesës në Rimini, në qytetin e Charlotte. Ajo është gjysmë franceze, gjysmë italiane. E çuam në të njëjtën Riminase. Shkollë. Po, Riminase. Në të njëjtën shkollë ku Charlotte ka kryer studimet. Studimet dhe vajza, do të thonë Lea, qëndroi më pak se 10 minuta dhe doli nga sala baletit. Nuk ishte për të. Që tani për tani ndoshta është. Për momentin kaq, më vonë ndoshta do jepni një shans tjetër kësaj çështjes baletit, se edhe Kledi Dance duhet çuar përpara, siç janë të mbetet avokatëve apo notarëve që thonë, pse kush do ma çojë studion ligjore përpara mua? Notaria është edhe detyrueshme se tu. Për më tepër. Tani ke ndonjë film për të bërë për film? Film, no. Film e dham atë eksperiencë. U bë, e mbyllë me aq apo çfarë? Po besoj se po. Nuk është kredi për film në këtë sens. Po unë nuk besoj sepse unë kam investuar gjithë jetën time në zhanrin e baletit, domethënë. Dhe aty do të ishte një eksperiencë që u bë dhe e mbyllim me një grand finale.